Avion të zhvilloj takime në, në këtë periud, zotit Dritan Leli, kur takohen në kreministri me gjithë drituset e bashkive? A ka qënë prezent? Jo, në takimin e fundit nuk ka qenë nuk ka qenë, ta kemi në fundit. Oke, mirë. Por besoj që është zyrtare tani më që zoti Dritan Leli nuk do të jetë më nuk do të nuk E ka thënë edhe kryeministri që nuk do të rikandidoj më. Besoj që do të na duhet të kalojnë disa muaj për të patur emra të kandidatëve që do të shfaqë Partia Socialiste apo? Unë besoj që fokusi primar i Partisë Socialiste në këtë moment, kur jemi në të hyrë të dimrit, do të jetë një dimër i vështirë për gjithë vendet e Evropës. Shikoni, Ne jemi duke përjetuar një nga periudat më kritike një historin e kontinentit tonë dhe të gjithë botës. Okay. Pra, edhe po të shikosh sot lajme të Bildit, apo të Bloomberg, apo të CNN, apo të doni ju, diskutimi kryesor është një disa gjërat cilat janë rezi mbi eksistencen e potës. Pra jemi duke kaluar një epok rëziku pa imaginushme që nga lufta e dytë botërore, që ka pasur një impakt të gjërë si nga ana sociale, ashtu nga ana ekonomike, geopolitike dhe absolutisht në teren uhum. në Ukrajin, edhe nga ana e mbjetesës. Dhe të gjithë vëndet janë duke u përgatitur për këtë. Zgjedhjet dhe personat apo emrat e përveçëm që do të përfajsojnë partinë socialiste në fitore në eventualit të zgjedhjeve lokale në maj, janë dytësorë para kësaj, sot primare për partinë socialiste dhe tema kryesore edhe diskutimeve dje, ka qënë si mund të bëjmë më mirë, qëfar mund të bëjmë më shumë, dhe si mund të jemi më pranë qytetarëve qoftë në nivel komunikimi, qoftë në nivel shërbese, sepse për këtë jemi votbesuar.